Punëdhënësit britanik pritet të rrisin pagat me 4% gjatë 12 muajve të ardhshëm, një normë ngjashme me 3 muaj më parë. Kjo sipas një sondazhi të industrisë që solli përfundimin se bizneset ishin më pak të gatshme për të marrë kosto më të larta të punës. Instituti Chartered i personelit dhe zhvillimit tha se sipas pritshmërive, pagat mesatare në sektorin privat për 12 muaj të ardhshëm ishin të pandryshuara në 4%, ndërsa në sektorin publik mbetën në 3%. Inflacioni britanik i çmimeve të konsumit u ngadalësua me 3.2% në muajin mars, dhe Banka e Anglisë pret që të lehtësohet më tej pas një reduktimi të çmimeve të energjisë. Ekspertët i tregut të punës u shpreh se punëdhënësit duhet të përshpejtojnë në rritjen e pagave, pasi inflacioni bie dhe tregu i punës vazhdon të ngadalësohet. Studimi i Fondacionit Resolution në një raport të veçantë u shpreh gjithashtu se rritja aktuale e pagave të rregulluara nga inflacioni dukej e paqëndrueshme. Drejtuesi i këtij fondacioni ndërreshta tha se duhet të rritet njëkohësisht edhe produktiviteti, pasi në të kundërt, rritja e menduar e pagave do të zvoglohet, ose rritja e pagave thjesht do të kalojë përmes çmimeve më të larta dhe do të zgjasë problemet e inflacionit. Një sondazh realizuar me punëdhënësit tregoi se ata prisnin të rrisnin pagat me 4.6% gjatë vitit të ardhshëm, shuma më e vogël që nga fillimi i serisë në maj 2022. Shifrat zyrtare të tregut të punës pritet të tregojnë një ngadalësim të vogël të nivelit të rritjes së pagave. Ekonomistët e anketuar parashikuan se pagat e rregullta do të ishin rritur me 5.9% në mars, pak më poshtë rritjes prej 6% në muajin paraardhës. Rritja e pagave pritet të jetë më e shpejtë se rritja e pagesave në Britani, pasi kjo e fundit nuk përfshin fitimet e bëra nga punëtorët që kalojnë në punë më të paguara. Megjithëse Banka e Anglisë mbajti normat e interesit në nivelin më të lartë të 16 viteve dhe sinjalizoi se mund të jetë në rrugën e uljes së normave, ajo ende po monitoron nga afër rritjen e pagave që kërcënon të rris inflacionin. Banka e Anglisë tani parashikon rritje të pagave prej 5.25% për vitin 2024, nga një parashikim prej 4% në shkurt. Anketa me 2009 punëdhënës u zhvillua midis 26 marsit dhe 18 prillit.